mbrëma të gjithëve. Unë quhem Fationa Cici, prej 5 vitesh jam mentore për zhvillimin personal. Profesioni im është specialiste në shëndeti publik me master pranë Fakultetit të Mjekësisë në Tiranë. Ndër vite kam shpëtuar veten nga ato betejat në errësirën time dhe jam detyruar që të zhvillohem më tej profesionalisht, si trajnere fitness, si hipnoterapiste, psikologe holistike dhe titujt vazhdojnë. Por titulli më i bukur që unë mbart është jam ajo mentorja shumë guximtare që t'jem vetvetja. Kështu do doja të më njihnin. Vetnjohja, mënyra se si ne kemi njohur veten tonë deri vonë, ka qenë njohja e trupit ton fizik, jemi identifikuar si një kostum me misht e kocka, unë jam njeri, kam këtë trup fizik dhe kaq. Me rritjen e vetdijes, ndoshta ka qenë në kontratën për planetin, për tokën, që të rritej kjo vetdije për shpirtrat këtu në tokë, dhe është rritur vetdia më tej dhe kemi filluar ta pranojmë faktin për tej fesë, për tej kufizimeve të fesë. Kemi filluar të pranojmë faktin që jemi një energji në këtë trup fizik. Dhe kjo energji normalisht vjen këtu me një qëllim, vjen këtu me një mision, vjen këtu me disa pika kyçe në jetën e çdo njeriu që duhet t'i përmbahet atyre pikave në mënyrë që të eci në bazë të këtij rrugtimi, të këtij misioni të shpirtit. Ka shpirtra që zhyten jashtëzakonisht shumë thellë në programimin kolektiv, në hipnozën kolektive, sepse vetë është struktura e këtij realiteti që ne të zhytem në hipnozën kolektive, ama ka shpirtra që zgjohen edhe guxojnë të dalin nga ky iluzion. Këto sëmundje shpirtërore i kuptojnë vetëm ata shpirtra që janë zgjuar, kanë përjetuar rizgjime shpirtëror. Mund t'i quajmë sëmundje, mund t'i quajmë devijime nga kontrata e shpirtit, nga rruga e shpirtit, nga misioni shpirtëror. Por e para është fakti që një shpirt nuk ka shpalosur dhuntit e tij, dhuratat që sjell nga dimensionet më të larta. Dhe kur ti nuk ke guximin ti shpalosësh edhe ti jetosh këto dhunti, sepse çdo shpirt ka dhunti. Kjo që unë bëj tani është një dhunti. Nëse nuk do e kisha, nuk do isha duke e bërë. Çdo shpirt ka një dhunti që sjell nga dimensionet më të larta. Dhe nëse ti nuk arrin ta jetosh, ta shpalosësh, të guxosh, të jesh esenca jote e vërtet, normalisht që do ketë shumë pasoja të tjera që janë në nivelin e energjisë. Këto pasoja kuptohet bllokime emocionale, probleme të shëndetit mendor, ajo ndjesia e boshllëkut që nuk ndjesh asnjëherë mjaftueshëm ose i plot me veten tënde. Mund të kesh gjithçka fizike në jetë, shtëpi, partner, fëmijë, pasuri, makinë, gjithçka, por ti sërish ndjesh bosh shpirtërisht. Kjo ndodh për arsye nga më të ndryshmet, por kryesorja është niveli i energjisë. Energjia nuk qarkullon në trupin tënd. Nuk qarkullon ashtu siç duhet të qarkullojë. Dhe këto sëmundje shpirtërore manifestojnë dhe si sëmundje fizike më tej, sepse çdo shkak fizik normalisht nis nga diçka e padukshme që është në nivelin e energjisë. Unë jam trajnuar nga jeta që të isha një luftëtare. Gjithmonë kam besuar që unë jam si çun, jam si djalë, kështu jam unë. Por në të vërtetë ishte jeta e tillë, fëmijëria ime, traumat, ndodhit, ngjarjet, që ka lënë shumë shenjtë unë dhe jam detyruar që të aktivizoj energjinë time mashkullore, pra të jem një luftëtare, që fëmijë. Ti jem ajo që e trajtoj si fëmijën tim, vllajën tim të vogël, ti jem ajo që mbroj edhe përpiqem që të kujdesem për mirëqenien e prindërve të mi, pra të jem unë prindi i prindërve të mi, dhe energjia ime mashkullore ka qenë gjithmonë e aktivizuar. Shenjat e para të unë ishin problemet të theksuara të shëndetit mendor. Nuk ke gjija veten, asnjë gjë që bëja, nuk isha motiv për të zgjuar në mëngjes. Më dukej sikur jeta ime ishte vetëm luftë, sikur asgjë nuk vinte te unë me dëshirë, por shkoja unë duke luftuar të gjithçka që doja në jetë. Flas për veten time, por mund të flas edhe në përgjithësi, shenja të ndryshme që një femër ka bllokuar atë kreativitetin e vet dhe energjinë e saj femërore është fakti që e ka shumë të vështirë të manifestojë, nuk manifeston të asgjë në jetën e saj, nuk ka sukses në manifestim, ka probleme, tërheq partnerin me probleme gjithmonë, pra në një marrëdhënie të caktuar në çift ka probleme. Mund të ketë probleme financiare vazhdimisht, pra nuk e gjen veten në karrierë, nuk ka mundësi të evoluojë, të zhvillohet, të ecë në karrierë. Unë e kisha pothuajse në të gjitha këto aspekte që përmenda, por mendoj që një femër kur trajnohet që të jetë në energjinë mashkullore vazhdimisht dhe ka frikë që të nuk guxon që të aktivizojë energjinë e saj femërore, gjithmonë do ketë probleme në të gjitha nivelet, mendje, shpirt edhe trup, sepse shoqërohet dhe me sëmundje fizike.
Pra problemet në nivel energjie fillojnë papritur shfaqje dhe sëmundje fizike të ndryshme. Unë zakonisht kam pas në mënyrë përsëritse infeksionet në rrugët urinare. Kisha këto lloj problemesh dhe thoja, po si ka mundësi gjithmonë një njëjti problem, derisa arrita të guxoja të aktivizoja energjinë time femërore dhe aty u kuptova që u balancua energjia. Unë e dashuroj trupin njerëzor sepse është kaq i zgjuar, na jep shenjat shumë qartazi, shumë hapur, na jep shenjat kur diçka nuk shkon, na i tregon, na jep sinjale, na jep shkundje, tronditje që shiko se ti je në marrëdhënien e gabuar, në vendin e gabuar, në shtetin e gabuar, me personin e gabuar. Simptomat kryesore mund të jetë mbi pesha, papritur trupi mban vazhdimisht jashtëzakonisht shumë pesh, mund të jetë nën pesha, ti humbet pesh papritur. Kur ti devijon nga rrugtimi yt shpirtëror dhe kur ti nuk guxon të shpalosësh energjinë tënde femërore në këtë realitet dhe nuk e lejon të udhëheqi, mund të ketë shumë simptoma të tjera, për shembull, ajo rëndesa në krahëror vazhdimisht ndihet një rëndesë te pjesa e krahërorit e zemrës. Kjo mund të jetë për shkak sepse ti lufton dhe nuk i lejon gjërat që të vinë, të rrjedhin, të vinë vetë te ty. Pra ti përpiqesh të kontrollosh realitetin dhe nuk lejon që të rrjedhësh me realitetin. Simptoma ka pafund, mund të manifestohen Helga edhe në rënje flokësh, në probleme me lëkurën, sepse ne flasim për energji, por gjithçka është energji. Energjia është ajo e padukshmja, por çfarë ndodh aty poshtë e padukshmja, derisa del në sipërfaqet e dukshmja, ne na duhet shumë kohë që ta kuptojmë, por ja që ndodh. Nis çdo gjë nga energjia. Unë në fakt gjithmonë energjinë time seksuale kam etiketuar me ato ndjesitë, emocionet e ulta të turpit. Do me thënë, jemi rritur me atë idenë që vazhdimisht marrëdhënien seksuale, energjinë seksuale, dëshirën seksuale e kemi parë si turp. Dhe unë gjithmonë thoja, po pse veprojnë fshehtas njerëzit kur të gjithë e bëjnë këtë gjë? Të gjithë kanë dëshira seksuale, të gjithë kryejnë marrëdhënien seksuale, të gjithë e përjetojnë këtë energji seksuale, por e bëjnë fshehtas dhe e ndrydhin veten vazhdimisht, etiketojnë me ato emocionet e turpit, ndjenjat e turpit. Më vonë e kuptova pse, sepse kështu është bërë ky realitet që ne të na mbajt vegjël, emocionet e ulta, por energjia seksuale është energjia krijuese. Çfarë ndodh me një femër kur ajo i eliminon këto etiketime të turpit? Në radhë të parë çfarë ndodhi me mua përmirësua shumë marrëdhënia ime bashkëshortore. Flisja hapur për marrëdhënien seksuale, siç flisja për bukën, se ne flasim çfarë do ham sot. Më fali dashur bashkëshort, a jemi të kënaqur në marrëdhënien tonë seksuale? Fol hapur. Pra ti duhet t'i dalësh zot energjisë tënde seksuale, duhet t'i dalësh zot energjisë tënde jetësore, krijuese, kreative, sepse ajo është energjia jote krijuese. Dhe çfarë ndodh me një femër apo me çdo njeri në ato momente, sidomos me femrat flasim, sepse femrat janë ato që etiketojnë e ndjejnë më shumë si turp këtë gjë. Dhe po thoja që ti në ato momente je i del zot gjithçka je, domethënë je shumë e lirshme, nuk ke më komplekse, nuk ke më kufizime, thua unë jam kjo, kam këto ndjesi dhe të hapen të gjitha dyert e universit. Në ato momente sikur përjeton bekime pafund, nuk ke turp të ndihesh seksi, të ndihesh e bukur, të pëlqej vetja jote, në të njëjtën kohë, pas 2 minutash të ndihesh e fuqishme, të ndihesh kreative, pra është diçka shumë e bukur. Nuk ndihesha e sigurt që të flisja me këtë zërin tim të qetë në nuancat më të buta, më dukej sikur duhet isha gjithmonë ajo me atë zërin e fuqishëm, sepse ato ishin traumat e mia, përjetimet e mia. Duhet të kthehesha si një mashkull në trupin e një femre që të isha safe, e sigurt. Që ti garantoja vetes time siguri në të gjitha aspektet. Kur një femër i dorëzohet të rrjedhës së jetës edhe mëson se si ta manipuloj për mirë atë energjinë e saj krijuese, gradualisht ndodh si një zbutje e zërit, të rrjedh vetë natyrshëm, është më i qetë, më i butë, depërton më thellë në zemrën e atij që ti ke përballë. Dikush që është në energjinë femërore e përdor atë nuancën e butë të zërit, sepse ashtu e ndihen, jo për të qenë sensuale apo për të ngacmuar personin që ka përballë, por ashtu i vjen natyrshëm. Dhe dikush që është akoma në energjinë maskullore është gjithmonë në luftë, dhe normalisht zëri një luftëtari duhet të jetë shumë i vendosur dhe jemi në ato tonalitetet më të larta. Është okay, do thoja, sepse mund të krijojnë komplekse, se dhe unë për momentin, për shembull po mendoja, do me thënë që ti jesh në energjinë femërore duhet të flasësh butë. Jo, fol ashtu si e ndjen. Ka raste që ti e ndjen të flasësh fuqishëm, çliroja atë ndjesinë nga zemra.
Ka raste që ti e ndihen, ti është më e butë bëje, është me faza. Do me thënë, ne duam të kemi para sepse kemi nevojë, ne duam të kemi shtëpi, sukses, një partner të na japi siguri. Ne kërkojmë vetëm siguri në jetë. Po kur ti hap zemrën, nuk të duhet më siguria. Nuk kemë nevojë për siguri, thjesht ti e di në brendësinë tënde, nuk e di se si, por ti e di 1000% që je i sigurt, je i mbrojtur edhe pa e kërkuar këtë siguri dhe këtë mbrojtje. Pra kur ti hap zemrën, rrjedhin ato gjërat të ty, rrjedh kreativiteti, rrjedhin idetë, dëshirat. Kur hap zemrën, ekziston si versioni më i bukur për veten dhe për të tjerët. Kanë dëshirë njerëzit të të dëgjojnë, të të shikojnë, të jenë pranë teje, ti i frymëzon më shumë shpirtra që të hapin zemrën. Një femër mund të jetë sensuale edhe luftëtare në të njëjtën kohë. Një femër mund të jetë drita, por dhe ajo hija që e mbron këtë dritë në të njëjtën kohë. Kjo errësirë që ka një femër në brendësinë e vet, ose kjo errësirë që ka çdo njerëz, edhe meshkujt kanë anën e tyre të errët, çdo shpirt në trupin njerëzor ka dritën dhe errësirën. Sidomos te ne femrat është krijuar kjo errësirë ose mbart ato plagët që duhen shëruar, por mbart edhe ato dhuratat hyjnore shpirtërore që duhet të mësojmë se si t'i aktivizojmë, që nuk i kemi aktivizuar dhe duhet të dimë se si t'i aktivizojmë. Errësira që ne kemi në qenien tonë, në energjinë tonë, në fushën tonë të energjisë, mendoj që duhet her pas here ta ndriçojmë, të hedhim dritë me vetdijen tonë të plotë, të futemi në brendësinë tonë, sepse ajo do na japi guximin në fund të ditës që të jemi më pranë vetes tonë të vërtetë. Se një pjesë e misionit ndoshta është edhe shërimi i plagëve emocionale, por një pjesë e misionit ndoshta është edhe thjesht të pranojmë errësirën tonë, të balancojmë dritë e errësirë. Realiteti i vërtet është realiteti mendjes. Aty nuk ka kufi. Aty nuk të kufizon dot as bashkëshorti narcistik, as babai alkolizuar. Aty nuk të kufizon dot as personi që të ka marrë në punë që të shfrytëzon. Askush nuk të kufizon dot në realitetin e mendjes tënde, që është i vetmi realiteti yt i vërtet. E ke ti në dorë plotësisht, aty s'ka kufi. Programimi që ti vajzë dashur ke në mendje në këto momente për ato që po vuajnë këtë situatë, dhe je pa para, pa rrogë, pa të ardhura, sërish ti mund ta ndryshosh jetën tënde, do marri më shumë kohë, do gjunjëzohesh shumë herë, po sërish mund të çohesh. Të paktën sikur një ditë në jetë jetosh e lirë, shpirtërisht ja vlen, se sa të ti iki gjithë jeta sklave e dikujt tjetër, e egos së dikujt tjetër. Të qëndrosh në energjinë tënde femërore dhe të krijosh nga zemra, ti përkthesh pasionet e tua, dëshirat e tua, ti përkthesh në të ardhura, në biznes, në karrierë, ekonomia e re. Nuk luftojmë më për parat, por ne ofrojmë vlera, ne shpërndajmë dritën tonë dhe shpërblehemi nga universi. A di se si e besoj unë që do vi një moment që s'do kemi fare nevojë për para. Fare. Do vi një moment që ne nuk do kemi nevojë për para, nuk do kemi nevojë për të ardhura, thjesht do ekzistojmë vërtet si krijues. Dhe jemi duke shkuar drejt asaj gjëje. Ndoshta nuk është në këtë realitet që jetojmë unë dhe ti, ndoshta ne do jemi harruar kur të vijë realitet, të paktën në këto momente një person që ka nevojë të paguaj kredi, qira, fatura, të jetojë jetën e ëndrave, të shkojë me pushime, të shkojë në resorte, të shkollojë fëmijët në universitetet më të mira, ka mundësi që të krijoj bollëk financiar, sepse ti je vetë, ti ekziston në këtë bollëk financiar për momentin, por të eliminosh ato bllokimet në mënyrë që ta shijosh këtë bollëk. Dhe si duke ekzistuar në energjinë tënde, energjia e zemrës, energjia jote krijuese, balancim. Çfarë ka manifestuar unë? Më shumë unë ka manifestuar financat e mia kur kam qenë në energjinë time femërore. Jo kur kam punuar shumë, kam luftuar më shumë, jo. Kam bërë edhe 3 punë dhe sërish me zore çoja fundin e muajit. Ama kur kam qenë në energjinë time femërore, thjesht kam mbyll syt, edhe kam ndier që ekziston diçka e madhe aty që unë e meritoj. Edhe unë kam durimin ta pres atë gjë që të vite unë. Nuk kam ndonjë nxitje që të vrapoj shpejt se duhet. Jo. Jam mirënjohëse që ekzistoj tani, do hedh hapat që do më çojnë drejt asaj rruge dhe të vi kur të vi, nuk është problem. Pra, ja kam dorëzuar universit të gjithë këtë gjën e madhe që unë dua të manifestoj, por në të njëjtën kohë kam besuar. E kam përjetuar para se ta kisha. Edhe atëherë ka manifestuar vërtet shumë parash, jo thjesht qindarka, por shumë të mëdhaja parash.
Unë do quaja diçka domosdoshmëri që në radhë të parë çdo femër të zbuloj çfarë ka dëshirë që të bëj, sepse bizneset e së tashmes dihet cilat janë, jemi më shumë të prirur drejt 3D-s, por po shkojmë në 5D. Ato bizneset që flasin më shumë për kreativitetin, përkthejmë pasionet tona në të ardhura, në biznes, në një shërbim apo produkt, por sido që të jetë, duhet të zbulojmë veten tonë, sepse nuk mund të kopjojmë të njëjtin model biznesi të gjithë kur pasioni ynë është diçka tjetër. Unë mendoj që ekziston një hapësirë shumë e bukur në ditët e sotme në këtë realitet dhe në të ardhmen do përforcohet dhe do zgjerohet akoma më shumë kjo hapësirë, që do i dedikohet çdo ëndre dhe çdo pasioni, do i ofrohet një mënyrë e caktuar se si të përkthehet në të ardhura. Sepse këto idetë që ne na vinë, për shembull, një femër mund të ketë ide se ditë hapi një biznes, nuk vjen kot kjo ide, është audienca e dur dhe klientët e dur janë aty që kanë nevojë tashme për këtë produkt apo këtë shërbim. Nuk është asnjë ide nuk na vjen kot në mendjen tonë. Ka nisur çdo gjë nga ajo Fationa e vogël. Kam një fotografi të vetes, shumë prindër mund të kenë fotografinë e fëmijës te celulari, unë kam atë Fationën e vogël, 3 vjeçe, pa 4 vjeçe. Dhe kur e shikoj të syt, i kam premtuar që çdo ndjesi që janë ndrydhen dhe çdo gjë që janë ndaluar, unë do e sjell në jetë tani dhe do e jetoj. Unë mbretëroj në zemër, në mendje dhe pastaj në këtë realitet fizik. Nëse unë në zemër e ndijej të shkoj të përqafoj një pemë, nuk shkoj të takoj prindrit apo të rri me bashkëshortin apo të rri fundja dhe me fëmijën, jo, unë do shkoj të përqafoj atë pemë, do rri me veten time. Sepse e di që unë ekzistoj si versioni më i bukur, si bashkëshorte, si nën, si vajzë për prindrit e mi, kur unë vet jam qëndroj në atë fronin e mbretëreshës që kam në zemër. Dhe jap vetes time atë që kam nevojë të marr. Nuk them më po, kur e ndihen zemra të thotë jo, nuk e bëj më, nuk dua ta bëj më këtë gjë, sepse kjo gjë më ul në karrigen më të vogël të mundshme, nuk më lejon që unë të ulem në atë fronin që unë e meritoj, që çdo shpirt e meriton, çdo femër e meriton. Përpiqem të bëj ato zakone se ka të bëj shumë edhe trupi fizik, se normalisht jemi në këtë dimension. Kujdesem për trupin tim fizik, bëj ato gjërat që kam, për shembull kur bëj dush, gjërat më të thjeshta, nuk nxitoj më siç nxitoja më parë. Jo, trupi im e meriton të bëj një dush ngadalë, ndez një qiritë e dushi, bëj ato gjërat që janë nëpër filma, i bëj patjetër se ndjej ti bëj, respektoj dhe vlerësoj veten time dhe trupin tim. Por mbi të gjitha, nis çdo gjë nga brenda, çfarë zemra ndihen, unë përpiqem që 99% të rasteve unë t'ia ofroj, t'ia jap. Kështu mbretëroj unë me pak fjalë. Guxoni të qëndroni në zemër, sepse fundja ky realitet nuk është këtu që ne jemi të sigurt, asgjë nuk është e sigurt. Qëndro në zemër, lërja Zotit, universit, atë siguri, nuk të duhet siguri, guxo të qëndrosh në zemër.